Nderuar shikues, mirëserdhet në emisionin Biznesi për të kuptuar. Mundësitë që ju shfaqen bizneseve gjatë rrugës, shpeshherë e ndryshojnë cakun për ku janë nisur. Por është shumë e rëndësishme që të kuptoni destinacionin dhe të keni një strategji të mirëfillt se ku dëshironi të jeni për disa vite me radhë. Thonë se mundësitë janë sikur vagonat e trenit, ku ju jeni në kërkim të një vagoni më të mirë, por prapë çështja dhe pyetja kryesore duhet të jetë se a është destinacioni trenit, destinacioni ku ju dëshironi të shkoni. Gjatë rrugës është shumë e rëndësi që të kemi edhe përkraje dhe miq në zhvillimin e biznesit. Për këtë arsye, do të realizojmë këtë emision në Odën Ekonomike Gjermano-Kosovare për të bisedu me Nora Hasanin për mundësit, kushtet dhe përparësit e të qenërit antar në këtë otë. Në ndisni në vazhdim. Të nderuar shikues, jemi me emisionin Biznesi për të kuptuar. Sot do të flasim me Nora Hasanin, drejtoreshe e Odës Ekonomike Gjermane, për benefitet e të qenit antar në këtot dhe disa statistika që janë shumë më rëndësi për ju. Nora, mirë se erdhe në emisionin Biznesit. Shumë faleminderit për ftesën. Kemi kënaqësinë. Fillimisht na trego pak për Odën, për veprimtaritë dhe ato çka ju ofroni në treg. Oda Ekonomike Gjermano-Kosovare është themelu para 10 viteve, si vjetë e kemi vitin ton jubilar, edhe ne jemi themelu në vitin 2012 për arsye se diri në atë kohë nuk ka pas në një shoqat ose odë që ka përfaqësu interesat e bizneset Gjerman në Kosovë, ose që ka lujt atë rolin e urës ndërlisë ndërmjet ekonomisë Kosovës dhe ekonomisë Gjermane. Kështu që kjo është misioni jonë primar, që të jemi pikrisht ajo ura që i lidh këto dy ekonomi, edhe punojmë në drejtim që të intensifikojmë bashkëpunimin ekonomik bilateral. Ne si Odi kemi dy shtylla kryesore, e para është shërbimet ndaj antarëve tonë, të i këshillojmë kompanitë tona antare se si të eksportojmë për Gjermani, nëse dojnë të hapin biznes atje, ose edhe nëse kanë dëshirë që të informohen ma shumë rreth ISO standardeve, po edhe mënyrës bërit biznes me Gjermanin, po për këtë do të flasë pak ma vonë edhe ma shumë. Njëtën kohë ju ofrojmë trajnime, kurset ndryshme, po edhe ofrojmë shërbime për kompanit Gjermane cilat kanë dëshirë që të investojnë në Kosovë. Dhe në shtyllën e dytë merremi me këtë rolin klasik të odave ekonomike, pra përfaqësimin e interesave kompanive antare. Ne jemi shumë aktiv në dhënien e rekomandimeve karshi qeverisë, po në nivel komunal, edhe do të thotë ky departamenti jon i dytë merret pikrisht me mbledhjen e rekomandimeve nga kompanitë tona antare. Kemi grupe të ndryshme punuese, ku me të vërtet i mbledhim atë ekspertizën që kanë antarët tonë në ato fusha, edhe në këtë form pra i përpilojmë kërkesat tona karshi qeverisë në ndryshimin e udhëzimeve administrative të ndryshme, po edhe nëse duhet që të ndryshohet një ligj, edhe jemi të involvuar në këto procese që të jetë rekomandimi nga Oda Ekonomike Gjermano-Kosovare sa më cilësor dhe i argumentum. Te çështja e antarëve, numrit të antarëve, cilat çfarë statistika keni, cilat biznese, cilat industri kanë më shumë interes me tjera atje? Me qenë se jemi Oda Gjermane, kompanitë tona duhet me patjetër që ta kenë ndërlidhje me Gjermaninë. Diku 40% janë kompani të cilat janë gjermane dhe veprojnë Kosovë. Jon ose kompani që janë dekt kompanisë AM në Gjermani apo dhe investim gjerman në Kosovë. Pjesa tjetër janë kompani kosovare të cilat eksportojnë shërbime apo mallra në tregun gjerman ose dhe importojnë një produkt ekskluziv edhe kanë përfaqësinë për tregun e Kosovës. Mirpo prej vitit 2018 kemi filluar që të antarësojmë edhe kompani të cilat përmes rrjeteve që i kemi si OD, ne si OD në Gjermani kemi partner me të vërtet fort, jo vetëm në aspektin institucional, si ministri ndryshme, për shembull Ministria e Ekonomisë, Ministria Federale e Ekonomisë dhe e Mbrojtjes së Ambientit quhet tani nëse zgaboj, në Shqip, pastaj bashkëpunojmë me dhomat e tregtisë dhe industrisë, ato që kanë qenë më relevante për neve, po edhe kemi partneritet me asociacione të ndryshme, partneri jon Kyç është asociacioni që bën menaxhimin e zinxhirit furnizimit për kompanitë të tyre antare.
edhe gjithashtu Komiteti Lindor i Ekonomisë Gjermane. Këta janë disa nga partnerët tanë që tishta me i veçu këto. Dhe thotë, këto kompani tash që i marim, i pranojmë prej 2018-ës, për mes shërbimeve tona, për mes rjetëve që i kemi atje, mundohemi që mi o kryu ura, lidhse edhe me Gjermanin edhe që t'ju gjejmë klientet dhe partnerat atje. Mirë po, nëse nuk arrin që mbrenja një afati caktum kohor që t'kryojnë këtë partneritet, atëherë dhe nuk mundet me qenë antar të odës tonë. Ne sot i kemi 160 kompani antare dhe këto kompanit tona antare i punësojnë dikun 12.000 persona. Jemi shumë krenuar që 65% të kompanive tona antare i paguajnë punëtorët e tyre më shumë se pagën mesatare, do të më shumë se 500 euro. Dhe po e vrejmë që është kjo një tendencë në rritje, që t'jenë punëdhënës sa më të mirë, edhe që të mund të ofrojnë kushte më të mira për punëtorët e tyre këtu në Kosovë. Nora, kompanitë kosovare, sa janë të gatshme të përgjigjen kërkesave dhe nevojave të kompanive gjermane? Pra, ka disa kritere paraprake që ata duhet të plotësojnë që të kenë mundësinë të bashkëpunojnë me kompanitë me cilat ju ndërmjetësoni? Kërkesa nga Gjermania për bashkëpunim veçanti me vendet e Ballkanit Perëndimor janë rikthyer, veçanti tash, gjatë kohës pandemis, po edhe për shkak shtrëntimit të çmimeve në transport, mirë po edhe po e vrejmë që po ka efekt të madhë lufta në Ukrajinë. Thot, ka shumë interesim prej kompanive gjermane edhe për Kosovën. Vetëm këtë vit i kemi pas 7 delegacionet ndryshme nga Gjermania që në interesu që të gjejë një zgjidhje të shpejtë, qoftë për diversifikim të rrjetit të zinxhirit furnitorëve, qoftë për të rialoku një pjesë të prodhimit që kanë në vendet aziatike apo edhe në Ukrainë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Mirë po konkretisht, të thotë, jenë interesu për kushtet që ofron Kosova. Tash, këto kompani tona që atë kanë dëshirë me hy në zinxhir të furnizimit kompanive gjermane, blerëse, apo edhe që kanë dëshirë të bashkëpunojnë, mund të them që kanë fillu çdo vit më shumë të angrisin cilësinë e produktit. Kjo është një prej kushteve, faktikisht, duhet që t'jetë cilësia e duhur, varësisht prej sektorit, kërkohen ISO standardet ndryshme ose marka CE, edhe këto janë procese që nuk mundet me implementu brenda natës, po janë shumë të rëndësishme, në veçanti për kompanit që kanë synim tregun gjerman apo evropian, që me kohë të fillojnë edhe t'implementojnë këto standarde, pra po e thëmë varësisht se nëse kërkohet në atë industri apo jo. Tjetra që ka është e rëndësishme është që mbrenda kompanisë gjithmonë personi cili do të merret me partnerin potencial gjerman të ketë shkaktësi të mira të komunikimit. Në gjuhën gjermane është preferenciale, do të thotë gjermanët e parapëlqejnë që të flasin gjermanisht. Edhe gjithmonë e vrejmë të kompanit tona prodhuese, po edhe të kompanit e IT-s, nëse kanë dikë në staf që flet gjermanisht, shumë është më lehtë mënyra e komunikimit. Mirë po nuk është pengesë edhe nëse në staf është një person kompetent që flet gjuhën angleze. Tjetër që ka është rëndësishme është gjithsesi që kompania nëse veç fillon të kërkoj bashkëpunim, të ketë një, këto e në qështje teknike, po e në prapë se prapë rëndësishme që dijen, ta ketë një prezentim të kompanisë, që dihet sakt se cilat janë ato strukturat e mbrendshme, pra organigrami, që dihet sakt se kush është përgjegjës për cilin repart, të dihen edhe kvalifikimet e punëtorëve të cilët punojnë në kompani, gjithashtu edhe kapacitetet e prodhimit që i kanë, maqinerinë që e përdorin nëse flasim për prodhim, për sektorin e IT-s është mandej ndryshe se është dinamika në atë sektor krejtësisht tjetër, edhe gjithsesi çka ju rekomandojmë kompanive kosovare është që ta keni website në gjuhën angleze ose në gjuhën gjermane, nëse veç që kanë synim këtë tregun e gjerman, po edhe austriak e zvicran, gjithmonë është përparësi, edhe të komunikojnë nga e-mail adresa zyrtare. Shumë shpesh hasim që kompani tona, edhe pse janë të sukseshme dhe kanë përvojt të gjatë në tregun këto, para pëlqenë që të komunikojnë për mes hotmailet ose gmailet, e tash nëse shohim nga aspekti lokal është në regull, me qenë se kështu po funksionon farem bukur mirë në Kosovë, edhe komunikimi për mes rrjeteve sociale, mirë po gjermanët janë ma konservativ, edhe do të thotë nëse vetëm e kemi atë synim, duhet që ta kemi një email adresë zyrtare, edhe që të respektojmë mënyrën se si duhet komunikohet me një partner gjerman. Po edhe këto,
ne si od i kuptojmë të dy botrat, të them kështo edhe mundemi mi undihmu që me kuptu më mirë mes veti, duke i këshilu edhe trajnu se si komunikohet me një partner gjerman. Ne këtu në staff, një piesë ma shumë se gjysa, është që ka një ndërlidhje me Gjermanin, ose jemi që kemi jetu, jemi kvalifiku në Gjermani, jemi këthy në Kosovë, një piesë tjetër ka edhe përvoja që sjellin nga vendet tjera të Evropës, po edhe kemi një kolegët që është këthy nga New Yorku për të punu në OD, kështu që gjithmonë jemi në përkrahje të kompanive që ta gjena gjuhën e përbashkët me partner Gjerman në këtë rast, me qenë se është pak sfiduse për ata cilat nuk e kanë këtë përvojë ndërkombëtare. Cilat janë disa statistikat që dëshironi të ndani me ne rreth punës juaj, rezultateve dhe situatës në teren? Gjermania mbetet partneri kryesor ekonomik për Kosovën, do të thotë jo vetëm në aspektin tregtar, po edhe është investitori më i madh i huaj në Kosovë. Këto janë indikacione shumë të mira edhe për punën tonë, me qenë se po e shohim se bashkëpunimi ndërmjet Kosovës dhe Gjermanisë në aspektin ekonomik është duke u zhvillu me hapa të sigurt, por edhe të shpejt, po du me nda disa statistika saj përket eksportit. Do të thotë prej vitit 2020, atëherë kur filloj kjo mbyllje e madhe, për shkak të pandemisë, shumë kompanitë Kosovës patën mundësi që të hynë edhe të mbushën disa prej boshllëqeve më të vogla, se nuk duhet që ta kemi atë iluzionin që ndonjëherë do të mund të zaventojmë kompani aziatike, me qenë se nuk i kemi ato kapacitete, po sidoqoftë kompanitë të sektorit përpunimit metalit, plastikës, po dhe drurit kanë pas mundësinë që ta rrisin eksportin. Vetëm vitin 2020 kemi pas një rritje të eksportit prej 40%, vitin e kaluar ka qenë 39%, edhe si vjet po e vrejmë që ky trend i rritjes së eksportit po vazhdon. Edhe ajo që farë në gëzonë shumë është nëse analizojmë të dhanat, se qka po eksportojmë tani, jënë pikrisht, do të thotë, nuk janë vetëm lande parë, po janë gjysëm produkte, janë produkte finale, edhe këtu e shumë që është tupra edhe vlera e produkteve që po i eksportojmë në tregun Gjerman. Mirë po, edhe këtu duhet që t'jemi shumë ma aktiv si shtetë, edhe ne si shoqata dhe si ODA që ta promovojmë Kosovën ma shumë të partnerët potencial, bjerës potencial, përshkak se tani kemi momentumin. Unë e përmenda dhe ma herët, fokusi është këthy ka vendet e Balkanit përëndimor, përshkak afërsis që e kemi me tregun evropian edhe lehtësimeve natyrisht, është marveshqa e stabilizim asocime që e ka Kosova, po dhe ka shumë marveshqe tjera bilaterale që e kemi me shtetet tjera, edhe këto do të thotë janë një plus për gjitha kompani që vendosin që të prodhojnë këto dhe të eksportojnë nga Kosova. Duhet që të shqyqojmë se si ta të kthejmë vëmendjen me të vërtet këto dhe të ju ndihmojmë kompanive kosovare që të bëhen furnitor potencial për kompani gjermane, po edhe të tërheqë ma shumë investime gjermane nga Gjermania në Kosovë. Sa përket investimeve gjermane, ne akoma nuk jemi të knaqur me këto çfarë është investu deri me tani, do të thotë në periudhën 2010 deri në periudhën 2021, janë investu në Kosovë 600 milion euro, si investime direkte të huaja nga Gjermania, mirë po totali investimeve të huaja direkte është 3.5 miliard. Do të thotë nëse analizojmë këtë në aspektin statistikor, na dhe që vetëm 17% e investimeve të huaja direkte janë nga Gjermania. E tu e pas parasysh këtë afërsin që e kemi, diasporën e madhe që e kemi në Gjermani, edhe potencialin shumë atë madhe që e kemi me tregun Gjermanë sësa me vendet tjera, duhet të bëhet akoma ma shumë që të rritët kjo shifër. Edhe saj përket investimeve Gjermane këto, do të thotë ne e dim prej agjensionit të regjistrimit të bizneseve, që në Kosovë janë 157 biznese të regjistruara si biznese Gjermane, ku 74 prej tyre janë dekt kompanive Gjermane që janë në Kosovë. Nëse i krahasojmë me vendet në rajon, kemi akoma ma shumë punë për bërë që të tërheqim sa ma shumë kompani Gjermane. Thank you.
Në aspektin e infrastrukturës ligjore dhe sfidave që mund t'i keni, cilat mund t'jena ato? Sfida ka se cili shtet, do të thotë edhe në vendet tona fqinje, si që është Maqedonia e Veriut ose edhe Serbia, ku ka shumë investime gjermane, edhe ata balafaqohen me sfida. Sfida më e madhe ku shoh që kemi ne është imazhi jo aq i mirë i Kosovës, për fat keq, për shkak këtij imazhi edhe jo stabilitetit politik që kemi pas në të kaluarën, Kosova nuk ka qenë hart të investitorëve si një vend ku do të mund potencialisht investonin. Tjetra është ka disa procese që janë shumë më birokratike se sa në vendet për rreth, për me analizu se cilat janë ato birokraci që mundemi me i eliminu me thjeshtësim proceseve. Oda ekonomike gjermano-kosovare bashkë me German Economic Team, që është një ekip i konsulentëve i angazhuar nga qeveria federale për me përkrah qeverinë e Kosovës, do të analizojmë përmes një studimi krejt këto bariera. Nuk është vetëm një sondazh për me matë kënaqëshmërinë e bizneseve që janë këtu në mënyrën e të bërit biznes në Kosovë, por që me të vërtetë analizojmë se cilat janë ato pengesa birokratike që po i hasin në institucionet e Kosovës. E dim gjithë, normat tatimore kemi të ulta, nuk duhet që të ofrohet diçka më shumë për investitor të huaj, se duhet me pas parasysh që duhet me mbrojt edhe kompanit kosovare. Mirë po, mendoj që ka hala më shumë punë për të bërë dhe për të përmirësuar në aspektin e thjeshtimit procedurave, që mos të hasin pengesa dhe të presin aq gjatë për leje, licencat ndryshme. Kjo është një anë. Tjetra është, me të vërtet, jemi të lumtur që është aprovu tani edhe kjo nisma për themelimin e gjykatës komerciale, do të thotë zbatushmëria e kontratave. Një nga pyetjeve kyçe që i kemi gjithmonë është nëse kam një kontest edhe dalë në gjyq, sa zgjat ajo. I thash, e dim gjithë që është kogja problematike, nëse dalim në gjyq se duhet presim me të vërtet gjatë, për kompani kjo do të thotë edhe që kanë dëme financiare, implikime financiare, edhe po shpresojmë që tash këto procedura do të përshpejtohen me themelimin e gjykatës. Këto janë disa nga pengesat. Ne edhe përmes studimeve të kaluara kemi analizuar se çka mundet të bëhet më mirë edhe më shumë. Një prej studimeve që është publikuar vjet ka qenë për rolin e diasporës në zhvillimin ekonomik të Kosovës dhe pse ata nuk kanë investuar më shumë. Këtu edhe dalë që një prej nuk është pengesë, po është një sistem që duhet të përmirësohet, ta që më kështu është komunikimi ndër institucional. Dhe të duhet kriot një platformë ku ODA-t komunikojnë edhe me ambasadat ose konsulatat që kemi jashtë, edhe që të gjithë të flasim një zëri, edhe të shkëmbejmë informacione me zveti, edhe në këtë formë pra të përcillin informatat e duhurat të investitor potencial, qofshin ata diasporës, qofshin edhe kompani në këtë rast gjermane. Nora, nga krejt kjo eksperiencë juja në aspektin e bashkëpunimit dhe potencialit me shtetin Gjerman, çfarë këshilla është keni për bizneset që të ndjekin ata në mënyrë që të kenë sukses në bashkëpunim me juve dhe të bëjnë gati ose të bëjnë përgatitjet e duana që të jenë të përshtatshëm për të bërë biznes dhe për eksport të produkteve apo shërbimeve tyre në Gjermani? Benefitet e të qenit antar i një ODE, në këtë rast ODE-s Gjermane, është gjithmonë se vetëm si kompani, si një kompani e vetme, si një përfaqësues i kompanisë, është ka njëherë vështirë me depërtu. Qoftë në tregun Gjerman, po edhe qoftë me i bo të ditën atë kërkesat ka shi qeverisë. E tash, ky roli kyç që kemi ne si ODE është me i ofru të dyjat. Nëse një kompani, po e zamë është antare tek ne, është pjesë e një sektori, që mundemi pastaj në emër të ati sektorit me avoku karshi qeverisë për me përmirësu kushtet e të bërit biznes. Ose janë pjesë një komuniteti matë madhë që është ndërsektorial, se ne si odë kemi sektorët ndryshëm që i përfaqësojmë këto. Dhe thëtë, në këtë aspekt, më gjenë përshkrahje edhe i inkurajojmë kompani cilat nuk janë antarë në për ODA ose shoqata, që me pa tjetër të antarësohën diku, për arsye jo vetëm të përfaqësimit interesave, po edhe të rrjedhimit edhe të krijimit të sinergjive të reja me antarët që janë pjesë e asaj shoqate ose ODE.
E tash, në aspektin e të bërit biznes dhe lidhjes me tregun jashtë, gjithashtu është benefit i madh nëse në Antuan në odën tonë, po e zëmë, nëse vetë një kompani kosovare përpiqet që me gjetë një klient në Gjermani, hasna të barierat të para, se ndoshta nuk e din mënyrën e saktë si duhet të drejtohet asaj kompanisë, ose se si janë procedurat në Gjermani dhe si është ajo përkrahje institucionale që shkon prej shtetit Gjerman. I këto njohuri ne i kemi. Ne e dim pra edhe atje se cilët janë partner që mundet me ofruat përkrahje institucionale, si od bashkëpunojmë ngushtë me Germany Trade and Invest, që është ngjashëm sikur Agjencioni Investimeve të Kosovës. Edhe kështu, do të thotë, nëse është ajo fillimi i bashkëpunimit ose lidhjes kontaktit përmes një institucioni, shumë e besueshme. Ne bashkëpunojmë si institucion me institucione dhe shoqata tjera për më kriju ato lidhjet e para edhe atë besimin e parë me kriju të kompanijë gjermane. Edhe në këtë formë, pra është qasja është ma e lehtë, se sa nëse e provojnë vetë, se nuk duhet me provu vetë edhe me u mundu aq shumë nëse veç ka struktura edhe institucione cilat ofrojnë këto lehtësira në mënyrë shumë profesionale edhe me persona kompetent. Kjo është pra arsyeja pse mendoj që duhet patjetër. Në Gjermani të gjitha kompanitë me patjetër në anëtar të udës dhomës tregtisë dhe industrisë që është gjysmë publike. Prej momentit kur hapin kompaninë. Prej momentit kur hapin kompaninë është obligative, mirë po kjo nuk i ndal që të jenë edhe anëtar të shoqatave të ndryshme, qoftë sektoriale, qoftë që përmenda këtë shoqatën e blerësve që ndihmon me gjithë furnitorë të ri. Do të thotë gjithmonë është benefit që të jesh pjesë e një komuniteti, edhe që edhe merr informata më shpejt, po edhe mundesh me nda përvoja edhe me mësu prej kompanive tjera anëtare që janë aty. Nora, faleminderit për kohën, informatat dhe këshillat. Ishte kënaqësi. Shumë faleminderit për këtë mundësi. Të nderuar shikues, kaq ishte për emisionin Biznesi për të kuptuar. Deri në emisionin e radhës, miru pafshim.